Bismillah, veqimi me Allahun e lartësuar, me kryuësin e gjithësisë, shofshin ato edhe pak qaste, është diçka që me të vërtet të jep një energji, një lumturi jashtëzakonisht madhe. Lumturi kjo që nuk ka çmim. Këtë lloj lumturie e përjeton njeriu kur veçohet me Zotin e gjithësisë. Në raste, për shembull, vështirësish, në raste ngushticash, por edhe në përditshmëri, veçimi me Allahun e lartësuar në raste mirësie bëhet shkak që këtë lumturi ta gjesh sa herë që të godet ndonjë çështje që mundohet ta prish lumturinë. Ti gjithmonë do ta gjesh krijuesin e gjithësisë, me të cilin ti veçohesh duke adhuruar atë, pra duke fal namaz, ai të jep lumturi, kënaqësi në shpirt. Zoti i gjithësisë vazhdimisht na jep këto shanse që ne të jemi të lumtur. Muhammedi a.s. ishte njeriu më i lumtur në jetë. Kur Allahu i lartësuar i thot profetit a.s. Walel akhiratu khairu leke min el ula, dhe se bota e ardhshme është shumë më e mirë për ty se e para. Ky është argument se edhe kjo jetë për të ishte e mirë, jetoj i lumtur, sepse ti jetosh si pas asaj që të urdhëron Zoti, ti me të vërtet jeton i lumtur. Duke zbatu pra urdhrat e Allahut lartësuar, ti do të jetosh i lumtur këtë jetë. Le të jetë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam shembulli ynë në jetën tonë se si jetohet i lumtur.